Jam studio me Altin Sulçen, gazetar sportiv, drejtuesi dhe autori i emisionit Max Sport, që transmetohet çdo të diel në orën 22 këtu në Euronews Albania, ndërkohë që sot ke një edicion special për ndeshjen e sotme që fillon në orën 20:45 apo jo. Mirë se erdhe, shumë kënaqësi që të kam studio. Edhe kënaqësi akoma më e madhe që i jepni hapësirë sportit në këtë ditë veçanta, ditë ku të gjithë shqiptarët shikojnë, qëndrojnë, bashkohen dhe kanë filluar festën në Londër. Ka filluar festa në Londër? Sepse futbolli është festë, sporti është festë, sporti bashkon njerëzit, kjo është deviza e sportit. Natyrisht ne sot luajmë me një kundërshtar që është jashtëzakonisht i fortë, diferencat janë të mëdha, por ne e kemi filluar festën tonë, ne kemi filluar lojën tonë, ashtu siç bëjnë shqiptarët në gjithë performancën e tyre në gjithë vendet europiane. Është bërë tashmë traditë dhe kjo po ndodhet në këto momente në Londër. Kjo është e bukur që panelat kuqezi që shpërthyen europianin e fundit, që dhanë një imazh të shkëlqyer të vendit, të po bëjnë në këtë moment në Londër, dhe kjo është shumë pozitive. Natyrisht, ne do donim që kjo të shoqërohej edhe nga ana tjetër me performancën e futbollistëve që janë fushë. Vetëm do të jap një lajm të fundit që ka dalë formacioni kuqezi, Strakosha, Balliu Ajeti, kapiteni Xhimshiti, Ali, surpriza e madhe që do të luaj në kraun e majt, Aslanin mes në fushës, Laçi, Bajrami, Ramadani, Asani dhe në sulm balotazhi midis Uzunit Manajt ka fituar Myrto Uzuni, lojtar i cili luan në kampionatin amerikan të futbollit. Ai do të luajë informacion, në këtë moment nuk është Armando Broja në fushën e lojës. Nga ana tjetër, Anglia do të jetë me Pickford, Walker, Rice, Konsa, Foden, Kane, Bellingham, Rashford, Burn, James, Lewis Skelly dhe trajner natyrisht do të jetë Thomas Tuchel, Gjermani që e ka për herë të parë të drejtoj Anglinë në këtë ndeshje. E kuptoj. Shkojmë në Londër një herë? Bëjmë një parakalim dhe një vizitë në Londër. Po, shkojmë në Londër, Fation Bazë na pret atje. Fation, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë si është atmosfera deri në këto momente? Paris vërtetës, si të shikon edhe pas shkave të mi, një lumi i madh tifozëve kuqezi janë duke vërsuar në këto momente drejt stadiumit të Wembley. Për gjatë gjithë orëve në vijim, gjithë segmenti rrugor që shkon tek stadiumi i Wembley ka qenë mbizotëruar nga fanellat dhe flamujt kuqezi. Tifozët shqiptar janë duke krijuar një atmosferë fantastike, duke ngjallë një kurreshtje të madhe si nga ana e autoriteteve vendase këtu në Londër, po ashtu edhe nga ana e mediave vendase, të cilët janë befasuar nga atmosfera që tifozët shqiptar janë duke krijuar në këto momente, por edhe gjatë gjithë ditës së sotme, në praktikë dueli shumë interesant dhe të fortë që kombëtarët janë shqiptarë dhe duaj pas pak çastesh kundër Anglisë në Londër. Gjithë stadiumi i Wembley do ta fiksoj, do të jetë i mbushur plot e për plot, tifozët shqiptarë do të jenë në çdo cep të smit, pasi kanë arritur të sigurojnë bileta jo vetëm në sektorin që Federata Angleze kishte caktuar për federatën shqiptare, por shqiptarët që jetojnë në Britaninë të Madhe kanë bërë të mundur që të kenë akses për siguruar bileta edhe në sektorët e tribunave ku janë tifozët anglezë. Kjo do të bëjë që panorama gjatë mbrëmjes sotme jetë fantastike në shkallën e stadiumit të Wembley, gjë që presim të jetë edhe në fushën e lojës për djemt tanë kuqezi që shpresojmë që të na dhurojë një rezultat pozitiv, edhe pse dihen që diferencat e Shqipërisë me Anglinë janë të mëdha. Fation, ke raportuar dhe javët e kaluar në emisionin Max Sport, dhe natyrisht falenderoj për gjithë përgubimin, ke qenë gjatë gjithë ditës sot aty. Shqiptarët kryesisht janë nga Britania e Madhe, apo kanë ardhur dhe nga vende të tjera dhe po kërkojnë për një bilet, për atë letrën magjike për të futur në stadium, sepse ndonjëherë nuk mjaftojnë. Çdo gjë është sold out për sa i përket biletave. Pa diskutim, stadiumi është sold out. Unë përpara se të futesha në lidhjen live këtu me ju, kam bërë një përditësim të fundit në Federatën Angleze, pasi 3 luanët pas 3 ditës do të luajnë ndeshjen kundër Letonisë, dhe ndaj Letonisë stadiumi ka ende bileta në dispozicion. Ndërsa me Shqipërinë stadiumi është sigurisht sold out. Kjo për faktin se tifozët shqiptarë kanë arritur që të sigurojnë një numër relativisht shumë të madh biletësh, pritet që në shkallët e Wembley sot janë rreth 20.000 tifozë shqiptar, ndoshta edhe më shumë, të cilët kanë ardhur të cilët nuk janë vetëm shqiptarë që jetojnë këtu në Londër, por janë dhe shqiptarë që kanë ardhur nga gjithë Europa, po ashtu edhe nga Shqipëria.
për të pushtetur çuna tanë fuqësi. Ajo që po shikojmë mbrapa në fakt është gjithë ajo korridori i rrugës së madhe që shkon në Wembley dhe lumi i kuqezi ka filluar. Duken dhe po të mund të marrë dhe nëse mundesh se kushtet janë aty, dhe në një prononcim direkt nëse dikush do që të jetë aty, sepse mund të kemi dhe diçka të improvizuar. Nuk ka, ne do jemi natyrisht edhe gjatë gjithë kohës sot, edhe në Max Sport në përfundim ndeshjes, e performacionin e Anglisë, prisje diçka më të mirë përsa i përket tre luanëve, sepse shqiponjat kanë Uzunin në sulm dhe Aliin Kratmaj, dy pikpyetjet e mëdha. Natyrisht unë e pash informacionin që Anglia kishte hedhur, është informacion i frikshëm për ishë vërtetës. Anglia i ka të blinduar repartet në çdo sektor, sidomos në sektorin në fazën ofensive, kemi një treshë sulmi shumë të frikshme për ishë vërtetës, me Harry Kane, Foden dhe Mark Rashford. Cilët këtë edicion kanë bërë një sezon spektakolar. Në krau tjetër Shqipëria vjen me mungesa, sidomos në repartin ofensiv, aty ku ne më së shumti duhet kishim përfaqësime më të mëdha për të bërë ballë sulmit të anglezëve, por shpresojmë që me zemër dhe shpirt të bëjmë mundur një surprizë, pse jo. Edhe pse duhet të thënë që diferencat për ishë vërtetës janë të jetë mëdha. Okej, fantastike. Mirela, si do dalim sot? Mos e ke me fat intervistën tani. Unë jam për barazim e gjitha të ndjekim, po? Jemi live në Euronews, Forca Shqipëria! Faleminderit, përshëndetje të gjithëve, të gjithë tifozëve tanë, kudo që janë, në fakt është më shumë se ndeshja, ndonjëherë është më entuziaste kjo, po? Është pak të e vështirë për faktin se tifozët tashmë janë duke u drejtuar shkallët e stadiumit, mundon të është edhe disa. Jemi live në Euronews, duke... E qartë. Është kare që nuk mund të japin dhe një prononcim. Dakor. Pasi janë duke drejtuar shkallët e stadiumit. Dakor, mirë. Fation, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje, të falenderoj dhe vlerësoj shumë. Tifozë shqiptarë. Po, pa tjetër. Ju përshëndesim edhe ne. Për ishtë vërtetës është nusja ime. Jeton me Londër. Po? Ka rreth 10 vite që jeton në Londër dhe sot ka ardhur që të ndjekin ndeshjen. Me shumë zemër duam që të fitojmë. Po? Duket pak fare e pamundur, por nuk I dihet kur. Mjafton shpirti entuziast, si dihet. E vërtet, kjo është e vërtet. Po. Është shumë e rëndësishme që ne kemi arrit ta mbizetojmë si stadium. Janë mbi 20.000 bileta sold out, që do të thotë sikurse nga Shqipëria dhe nga zona angleze, ne kemi arrit dominojmë. Kjo do të thotë që duhet të jesh shumë suportive për vendin tonë. E qartë, unë ju falenderoj shumë, jeni një çift shumë I bukur njerë, edhe... Fation këtë e ke lajmë, që po të përlajmëroj që tani bëhu gati të rrjetet sociale e ke lajmë, E qartë. Mund të japë dhe një plan tjetër. Pa tjetër. Po, ta shoh, po të ndjekim. Super. Janë gjithë këtu, po I drejtohem aty. Vetëm nëse keni mundësi, vetëm 1 minutë, janë duke marrë vallen. Ashtu si shbëjnë shqiptarët gjithë një. E kuptojmë, ja, e shikojmë. Fantastike. Me flamur, me tupan, ato tona, tradicionale tona. Shumë bukur. Çfarë atmosferë që vjen nga Londra. Dakor. Shumë bukur, vërtet atmosferë. Fation, unë të falenderoj, po të lë tani për momentin, sepse në orën 22 do t'jesh përsëri me Sulçe në emisionin e dedikuar për ndeshjen e sotme. Faleminderit, përshëndetje të gjithë shqiptarëve atje në Londër, përshëndetje ty familjes tënde, faleminderit dhe njëherë ishim me Fation Baze në këtë lidhje të drejt për drejt nga Londra. Duket se ka atmosferë, një atmosferë ne shohim gjithmonë që shoqërohet në fakt kombëtare jon, sepse vitet e fundit na ka bërë krenar. Ti e gazetar sportiv dhe këto gjërat që ndoshta
ndoshta të thuan i ke thënë me qindra mijëra herë, megjithatë. Doja të ndalem pak tek. Mirela, emocioni është i njëjtë, është çudi e madhe që ka. E vërtet. E njëjtë adrenalinë, presim ta fillojmë. Duke që njeriu kur e dashuron një gjë, dashuron ka gjithmonë. Gjithë ajo atmosferë që krijojnë shqiptarët, ajo festa që krijojnë në rrugët e Londrës, Londra flet shqip në këtë moment. Edhe gjithë njerëzit që i mblidhen këtij ekipi kombëtar nga gjithë trojat. Edhe kuqezi ti njerëti, kuqezi në këtë kollaren, kuqezi, me simbol i dedikuar në detaj i kuruar. Mirë, dakord, faleminderit, por duhet të vlerësoja ju që jeni një gazetare me shumë eksperiencë në media dhe të falenderoj për përkushtimin që gjithmonë je me sportin, të pëlqen sporti dhe pjesa e sportit të ngacmon. Jam me sportin, jam me kombëtaren, jam me futbollin. Kur kam pas një intervistë me Dukën, i kam thënë futbolli dhe do ta them gjithmonë këtë, futbolli, sporti, po futbolli sidomos, hyn tek dashuritë më besnike të njeriut. Absolutisht. Ne kemi një skuadër zemre. Unë jam me Dinamon, nuk bëhem dot kurrë me Partizanin dhe me Tiranën. E kuptoj. Dhe që fëmijë do të vazhdoj. Kush është me Roma, nuk bëhet dot me Lazio, për shembull. Po, ekipi kombëtar na mban dhe na afron gjithëve. Dhe kush është me Gjermani, nuk bëhet dot me Italinë. Dhe tani mendo një tifozëri shqiptare aq më tepër me një kombëtare e cila na ka bërë krenar, sidomos me pjesëmarrjet në Europian, një kombëtare që ka ardhur në crescendo. Tani të flasim çik për ndeshjen e sotme, sepse unë dua të bëj një pyetje. Duka ka thënë, nuk kemi asgjë për të humbur. Anglezët kanë çto humbasin sot, ndaj ne do të jemi të qetë, djem do të luajnë të qetë nga pikpamja emocionale. Tani, ka mundësi që të ketë një kthes rezultati duke qenë se nuk hyn të ngarkuar psikologjikisht nga pritshmëria që mund kemi nga kjo ndeshje? Mirela, në fakt jemi në një moment ku nuk na gjen momentin më të mirë në ekipin kombëtar. Lojtarët nuk kanë formën më të mirë, lojtarët nuk kanë pasur aktivizimin më të mirë. Lojtarët kanë disa dëmtime, siç ishte Ismaili dhe Kumlla sot, që me gjithë përpjekjet e stafit të Federatës Shqiptare të Futbollit, nuk arritën dot të kapin momentin dhe të jenë në fushën e lojës. Kemi një lojtar për shkakun që luan kampionat shqiptar, që luan me Dinamon tënde, Ali luan me Dinamo dhe kjo është një reklam shumë e mirë në Wembley, që Ali, një lojtar i kampionatit shqiptar tashmë, është prezent në një ndeshje të madhe. Nga ana tjetër në djathtë kemi Balliun, këta do jenë dy linjat. Dhe në mbrojtje kapiteni Xhimshiti dhe Ajeti. Në mes në fushës, lojtari Interit, Aslani, Laçi nga kampionati çek i futbollit, Bajrami nga Skocia vjen prezent në ekipin kombëtar, Hasani me golat që ka pasur në Kupën e Kampioneve në Champions League-ën e Azis, ku ka treguar ndeshjet e fundit një formë mirë, dhe surpriza vjen nga kampionati amerikan USA në Uzuni, i cili luan në kampionatin amerikan të futbollit pranë Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas transferimit nga Granada në këtë kampionat. E gjithë tashmë do duket se si do të shkojë kjo. Përballë kanë lojtarë të nivelit lartë, si lojtar si kapiteni Kane, i cili luan për Bayern Munich, ka një formë shumë mirë sportive, lojtar shumë i shpejtë, është një kobra në zonën e rrepsisë dhe aty do të ketë shumë punë Ajeti dhe Xhimshiti. Natyrisht Porta fillon me Strakoshën dhe aty ne duhet të regojmë që sot Strakosha duhet të ndihmoj ekipin, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme, do ketë shumë punë në repartin defensiv, dhe do ishte mirë që Strakosha sot t'i ulte qepenat e Portës dhe ne të kishim një mbrojtje të sigurt që do të ndihmonte pastaj të përshkallëzonim tranzicionin pozitiv i cili mund të kryhet me Hasanin, me lojtar shpejt, Uzunin, por natyrisht dhe me Bajramin. Aslani do ndihmoj pjesën e vijës sulmuese dhe është një lojtar i cili shquhet për pasimet e gjata dhe goditjet. Por sa do kemi ne mundësi? Koeficientet e basteve sot na japin 1.10 në tregun botror. Fitoria e Anglisë, 8 barazimi i Shqipërisë dhe 20 fitoria e kuqezimeve. Pra, komanditë e basteve në botë, sepse këtu kemi probleme, po që ta themi. Në qoftë se unë do të vë 1.000 lekë pas. Tu nuk është e lishme njëra, se për ato në botë. Për në botë, e flasim në parim tani. Flasim parim. Në qoftë se ti do vësh 10.000 lekë, do marrësh, ku diun, 1.000 lekë. Në qoftë se fiton Anglia, marr 1.000 lekë. 1.000 lekë. Në qoftë se barazojmë, do 10.000 lekë, do marrësh 8.000 lekë.
10.000 lekë do të marrë 80.000. Dhe në qoftë se fitojmë ne? Në qoftë se fitojmë ne do vësh 10.000 lekë, do marrësh e zëm 200.000 lekë. Dhe unë vetëm nga kjo kuptoj se çfarë rëndësie ka kjo ndeshje, sepse do të thonë me 95-99% fiton Anglia, do të thonë në parim, po të flasim me fjalë të tjera. Dakor, po thonë ndonjëherë futbolli dhe dashuria s'ka logjik. Kështu thonë tani, nuk e di. S'ka logjik sepse ka fituar dhe Greqia kampionatin evropian. Dhe ne nuk e dim tani. Base ne duam që për futbollin, për të parën që po flasim, për futbollin sot mos ketë logjik. Dhe Shqipëria tjetë të barazimi, tjetë të fitoria, tjetë të performanca. Edhe njerë ju lutem formacioni, se ti fole për formacionin shqiptar, unë duhet të flasë për formacionin anglez dhe për dikë që ndoshta për herë të parë i lexon këta emra, këtu është tifos futbolli, po si një mirë. Është ekipi më i mirë apo ka emra të mirë Anglia përballë Shqipërisë, pra i ka kushtuar vëmendje Anglia Shqipërisë? Ishte shumë interesante sot Mirela, sepse para se të vija këtu ne bëjmë atë check-in në fundit për sa i përket lajmeve, po shikoja Sun Sport, Daily Mail Sport dhe gjitha me radhë. Në fakt anglezët janë shumë çuditshëm. Edhe sot lajmet e para fillonin Manchester United, Arsenal, Liverpool, gjithë lajmet e tyre dhe të pjesa kombëtare zbriste më poshtë. Ndryshe nga ne që para kombëtarësh nuk kemi asnjë gjë tjetër, fillojmë me ekipin kombëtar dhe pastaj vazhdojnë. Mbasi kjo tregon sepse liga e tyre është shumë e fortë dhe ka dhe një produkt financiar, është më i shitur në planet përsa i përket kampionatit anglez të futbollit, din ta shesin këtë produkt dhe natyrisht i mbajnë dhe këtyre parametrave financiar. Përsa i përket formacionit, Anglia atë që thashmë para do të futet me Pickford, ndërkohë Skelly dhe Jones do të jenë në repartin ofensiv, Rashford është një tjetër rrezik konstant përsa i përket të Anglisë, janë lojtarë të cilët vinë nga niveli lartë. Bellingham është një lojtar i cili është i beft në lëvizjet e tij, ka goditet në port, ka lëvizjet e shumta, është kreativ dhe Silvinho do të ketë një headache përsa i përket më shumë sulmuesit kryesor, kapitenit e ekipit, Harry Kane, i cili luan për Bayern Munich në kampionat anglez, është rreziku dhe potenciali më i madh. Problemi është me dy qendërmbrojtës, në zemër të mbrojtjes, me kapitenin Jim Shiti, pra do kemi një luftë kapitenësh, Harry Kane dhe Jim Shiti. Jim Shiti i cili luan në kampionatin italian me Atalantën, por dhe është Ajeti. Problemi qëndron sepse lojtarët anglisë janë shumë të shpejtë, kanë një futboll me ritëm të lartë. A do t'i përgjigjemi në do ritmit të kombëtares angleze të futbollit? Natyrisht ne kemi një lloj eksperiencë tashmë në ndeshjet ndërkombëtare, kemi edhe prezencat tona në sallonet e mëdha të futbollit evropian, siç ishin ndeshjet në kampionat evropian 2016 dhe tani herën e fundit, por ne a mund të përsërisim një fitore siç bëm me Portugalinë e Cristiano Ronaldos, që Portugalia arriti të shpallë dhe kampion e Europe. Sot të gjitha këto pikpyetje të mëdha ne do t'i kemi në orën 20:45. Dhe ndeshje të madhe, ndeshje për zemrat forta, për mendje të qetë, një ndeshje ku lojtarët e ekipit kombëtar duhen që të vlerësojnë çdo minutë, çdo sekond, çdo fragment, të japin zemrën dhe mos harrojnë se shqiptarët për të vajtur atje në Britaninë e Madhe kaluan me gomone, me sakrifisat të mëdha, me mahune, duke vajtur në një vend ku e kishin ëndër, pra në Angli. Sot ata kanë rastin më të mirë. Tregojnë që mund të bëjnë një sakrifisë madhe brenda 90 minutave të futbollit dhe t'i bëjnë krenar ata njerëz që shpeshherë edhe në Britaninë e Madhe janë lakuar, janë përfolë dhe gjithë me radhë. Është momenti shqiptari që ndodhen atje me dokumenta pa dokumenta. Tani mbas Anglisë kemi Andorën, besoj është ndeshje e thjeshtë. Ndeshje e thjeshtë, po ndonjëherë humbim të thjeshta ne. Edhe të thjeshtat, unë do doja që të ngeleshim tek 1-1, sepse me të ndeshje parë Andora do jetë ditën e hënë, Mirela, edhe pa mbaruar njerëz nuk më shkojmë te tjetra, sepse mbase ke drejtë edhe në logjikën tuaj, që mbase Silvinho po mendon dhe atë, se thotë kjo është ndeshje që unë mundet mos marr pikë dhe mendoj për ndeshjen tjetër. E qartë, flas në pragmatizëm. Pra, sido që dali kjo, të paktën me Andorën e na duhen 3 pikët. Pastaj kemi në 7 qershor Serbinë. Serbia, si është Serbia tani? Është mirë Serbia nga pikpamja? Dakor, ndeshja e futbollit është me Serbinë nuk ka ndeshje më. Pastaj aty është
Do jetë 2014 prapë? Nuk ka rëndësi. Ke parasysh ato derbet e mëdha të futbollit që pastaj nuk teknika, rezultati, statistikat, nuk ka logjik më aty. Aty është një ndeshje tjetër ku shqiptarët nga çdo cepje i globit e shikojnë. Ne mbajmë mend Zvicrën me Shaqirin dhe me Xhakën, kampionat evropian, që ishin për llogari panelave zviceriane. Dhe kur kanë bërë ata djem 2 gola, nuk ngeli shqiptar në rruzull, imagjino tani Shqipëri, Shqipëri-Serbi dhe qa kemi përjetuar atje. Do luet në Shqipëri. Pastaj vjen Letonia. Letonia përsëri e lehtë. Të gjitha, Mirela, janë të leta në letër, kur marim në letrën dhe themi, në fush komplet në zonë. As ndeshje nuk i janë një ndeshje. Çdo ndeshje ka historinë e saj, dhe kjo është e bukura. Prandaj futbolli është i çuditshëm, nuk ka logjik në dur, nuk ka atë stabilitetin. Sot do ta fitojmë në këtë ndeshje ndonjëherë dhe një ekip i vogël mund ta arrijë. Mirë, do kaloj në reklam, do të marr rezultat sa del Angli-Shqipëri sot për ty. Ata dia. Sa mendon ti? Ata dia. Do i them sa gjëra në Max Sport tani, se erdhim edhe Max Sporti tani në orën 22 do jesh në Max Sportin tënd, më thuaj mua shpejt e shpejt. Max Sport Special do kemi një performancë shumë mirë, kemi të ftuar interesant. Natyrisht ne do jemi dhe dielën, por sot, me që ka zhvillime sportive, ne do jemi në Max Sport, do të bëjmë lidhje të ndryshme, jo vetëm nga Anglia, por edhe nga Tirana me Matilda Brahon, e cila ka zgjedhur disa pika në Tiranë, ku do të raportoj për Max Sport. Do kemi analizat veçanta, lidhje me Anglinë, por mbi të gjitha shpresojmë, kryqëzojmë gishtat. Do zoti rezultat pozitiv. Si diet, edhe fitore. Dakor, edhe unë pozitive jam. Shpresa vdes e fundit. Shpresa vdes e fundit, kështu që ne themi o barazim, o fitore, sot me Anglinë, si do që të shkojnë në njësoj do t'i duam lojtarët tanë, kjo është pak po e sigur. Absolutisht, ata djemë do mundohen sot të shkruajnë historinë, sepse nuk të vjen çdo ditë radhat luash në Wembley. Unë isha 3 vjet para kur u zhvillua ndeshja, duke raportuar andej për një televizion tjetër në Wembley, dhe magjia që ka ai stadium, kliku që ka ai stadium të bën, domethënë, sikur jenë teatrin e ëndrave. Inshallah lojtarët e shijojnë këtë moment, inshallah lojtarët është ndeshja e parë. Bëjnë diçka pozitive dhe marrin ka shumë të para mbrëmja e sot. Është ndeshja e parë e kualifikuesave të Botrori 2026. Është ndeshja e parë e grupit, është ndeshja e parë Angli-Shqipëri kokë më kokë. Ka shumë të para, shpresojmë që dhe fati fillestarit të në ndjeki, pse jo, kështu që pozitiv. Edhe në Euronews Albania është emisioni i parë special, Max Sport Special. Max Sportit. Masa kemi shansë për ditën e premte. Po, ndërkohë që ka disa javë që Max Sport është në ekran e Euronews Albanias, ka një shikueshmëri të admirueshme në YouTube dhe jo vetëm, ndaj vazhdoni që ndroni në të ekran. Absolutisht, unë i analizoj gjitha si për vete, si për kolegët, pa tjetër. Vetëm ne presim dhe Max Sport tani. Më mirë prit, po, për Gjermanin dhe flasë për kontare, një ditë në vish atje do ishe kënajsi e madhe. Pa tjetër, me shumë kënajsi, do vi, kurdo që të ja e thash live që do vite ty, por të kalëm në apsir publicitare se regjia është, ti e di se si është regjia Euronewsit.